Sekretari i Ministrisë së Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar, Gron Çeps, tha se rreth 200 ushtarë do të dërgohen në Kosovë pas sulmit terrorist që ndodhi në veri. Sekretari Çeps tha se kërkesa për dërgimin e trupave paqëruese u bë nga Komandanti Suprem i NATO-s. Unë kam autorizuar vendosjen e një force rezervë strategjike të Mbretërisë së Bashkuar me madhësi batalioni në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë, tha Çeps aktivistëve të partisë së tij, siç raporton gazeta britanike The Mirror. Ai tha se batalioni për rreth 200 ushtarësh do t'i bashkohet 400 trupave britanike që ndodhen aktualisht në Kosovë. Në ditët në vijim, qindra ushtarë nga batalioni i parë, regjimenti mbretëror Princesha e Walesit, do t'i bashkohen 400 ushtarëve, burra dhe gra britanik që tashmë janë në Kosovë. E di që ushtarët tanë do të bëjnë mbretërinë e bashkuar krenare, tha Çeps më tej në deklaratën e tij. Sekretari britanik i mbrojtjes ka vlerësuar se ushtarët do të ndihmojnë të qetësojnë raportet e tensionuara, duke ofruar siguri për të gjithë, sidomos në veri të Kosovës.